Jemi gati çuna. Jemi. Atëherë u paraqite si dëshmitar një proces mbi dosjen penal që po heton SPAK, që ka të bëjë me një shpërthim tritoli tek lokali i Rigels Rajkut. Mund të na shpjegoni pak a shumë çfarë çfarë di për këtë ngjarje ndoshta? Unë s'di asnjë gjë për këtë ngjarje, mhm. po thjesht po përgatitem për datë 6. Kam një koncert këtu në Tiranë, ku do zhvillohen Miss Universi. Edhe kjo seancë u shty, sepse pala e dëshmimtarëve tjetër janë shumë të zënë me punë. E nuk e di. Kështu që do t'i shty dhe unë tani, sa herë të kem mundësi që të jemi zënë me punë. Edhe thjesht po mbin këtu, unë s'di asnjë gjë ça ka ndodhur. Ça marrëdhënie keni me Laert Haxhiun? E kam shok ngushtë. Shok në ç'kuptim? Siç ke ti një shoqe, ky është kuptimi. Ke shoqe ti teta? Po kur jeni zënë me kur pas konflikte me Noizin, e ke i ke thënë Laert Haxhiu, ke kërkuar ndihmë? Ça të ka thënë ai djali ty? Cili djalë? Ku e di unë, kush të ka thënë ty? A ke pasur konflikte me Noizin? Po. A, a ke kërkuar ndihmën e Laert Haxhiut? Jo. Ka qenë, në fakt keni qenë shoqëruar në atë kohë pas sherrit te Vollga. Pra, Ti s'di gjë teta apo bëni e keni kështu ju ironi sokratike, bëni sikur s'dini asnjëherë gjë ju. Se ju i dini të gjitha kronikën e zezë, kupton? Edhe ky personi, unë jam palë dëmtuese këtu, siç është ai me tritol, unë jam me grushta. Në rregull. Po po jo, këtë e di ti, po s'doni ju t'i përmendni. Kurse babai atij të vjen këtu dhe thotë nuk e njoh, kë s'njeh ai mu? Mu s'm'njeh. E njihni, e keni takuar? Po, më njeh shumë mirë. Edhe pse ka qenë konflikt, nuk kemi pas konflikt, ne kemi pas prekje fizike. Kupton? Ai kishte relata të mira për ty, Kleviol. Po dhe unë shumë relata të mira dhe ai është baba shembullor. Ka qenë për muzikën. Po problemi është që duhet të marrim përgjegjësi këtu. Ça ka ndodh, ka ndodh. Po, më ka gjujt, më ka gjujt. Më çun te burgu, më çun te burgu. E kanë gjujt këtë me tritol Di unë ça problemesh ka ky me kë i ka ky. Po tani si i keni marrëdhëniet? Ë tani marrëdhëniet nuk e di fare si i kam. Unë eci me blinda nga frika Noizit. Në rregull. Po se pagun lek ai me më vra. Apo s'i di as këto ti. I keni raportuar këto në prokurori? Po i kam raportu, i di dhe Stresi. E njihni Stresin? Keni bërë kallëzime për këtë? Jo, se s'm'i merr njeri parasysh mu. Ku jeni drejtuar dhe me Se kam frikë të shkoj, se s'm'i marrin parasysh kurse këtyre ja marrin. Qoftë se ka një prokurori që m'i merr parasysh, hajde ti firmos. Mu s'më thret njeri. Çfarë konflikti keni patur ju me Noizin? Kam pas një konflikt që e kam pas sha në mënyrë artistike, siç na shante ai ne. Dhe një ditë të bukur m'u mbush mendja Jo dis, përveç disit dhe kështu nëpërmjet rrjeteve sociale. E njihni Noizin ju zonjë? Rigels Rajku. Po Rigels Rajku. Shpjegoni kuptimin e fjalës sharje në mënyrë artistike. Sharje nga robt o vlla. Ça s'po kupton ti? Shahesh nga robt, siç shahen parlament, ke dëgju? Ju ti e shan ndonjëherë o vlla? A të kanë sha ndonjëherë? Gënjen. Gënjen. Kleviol, a ka ndonjë mundësi pajtimi me Noizin që të Po si s'ka mundësi pajtimi o vlla? Pra, ju... Unë i kam bërë thirrje dhe kryeministrit me më pajtu se ai e ka të vetin. Rama? Po, jo s'mu ka përgjigj. Mhm. Keni ndonjë thirrje, ndoshta Noizi po na shikon edhe keni ndonjë thirrje për t'ia drejtuar Ça thirrje? Mesazh. Kam thirrje që të vijë te gjyqi këtu. Mhm. Mos na shys seancat. Se unë sa kam fillu me projekte, po dal në jetë, se ai ka një 20 vjet që ha koncerte, kupton? Tani ka ardhur radha ime. Dhe të vi këtu, dëshmoj çka ka për dëshmu, të iki edhe unë punë time, e mos të vi prapë unë këtu se mungon ai, të vi unë prapë këtu, se herë tjetër do mungoj unë kur të vi ai. Kështu që të vi këtu, të përballet siç është për t'u përballë, të japi këto intervistat që jap unë që të thotë pore, këto ça ka ndodh, ka ndodh. A do gjejmë zgjidhje, a s'do gjejmë zgjidhje. Unë s'e kuptoj tani se ça po ndodh. Ti do vish të paraqitesh prapë sërish. Unë do vi, do paraqitem, o vlla se më thanë të paraqitem, do paraqitem edhe Edhe një pyetje të fundit. Po. Keni ardhur dy herë në këtë prokurori, në kohën kur ka qenë prokurori për krimet e rënda, po. dhe tashmë si është prokuroria e posaçme. Po. Rikthim pas disa pas shumë vitesh. Do të kuptosh ndryshimin a po, si? Ju keni qenë i pandehur në këtë proces, tek procesi i krimeve të rënda. Procesi i parë ka qenë se kam qenë prokuror Elizabeta. I akuzur, po, Përparim Kolluri dhe Doloreza Musabelliu i përshëndes profesionalisht. Mm -hmm. Atje kam qenë në një pozicion tjetër, sot jam në një pozicion tjetër. Kupton? Edhe kjo sot m'u duk shumë miqësore si seancë, edhe m'u drejtun gjyqtari miqësisht, korrektësisht, më pyti për datën e ardhshme që mos të kisha edhe unë problem. Edhe gjetëm një zgjidhje për datën e ardhshme dhe thjesht tani po iki me kokën mrapa se duhet të vi prap. Edhe herë tjetër tani duhet të gjej një veshje tjetër, vlla, se s'duhet të vi me këtë veshje, kupton? Edhe më kushto dhe kjo ardhja këtu tani. Kështu që kishe ndonjë pyetje ti? Faleminderit. Jo, pse do të ndryshosh veshjen? Ha? Po nuk po njihesh me Po s'do vim tani me të njëjtën veshje si Nuk e vesh dy herë një një e vesh, po jo te kjo seancë. Kupton? Do ta vesh, E vlerësoni si performancë. po. Çfarë mendimi ke për SPAK-un dhe gjykatën e posaçme? Po shyqyr që janë krijuar, o vlla. Shyqyr. Këtë opinion kam, mirë që i kemi. Faleminderit. Mirupafshim.